Asid, sa dërim? Nuk e di, shof atë shumimin e personazheve atje mbrapa dhe normal heq paralelet me gjitha ato kontributi që janë bërë këtu. Në gjitha ato net pa gjumë, po jo vetëm tonat, sepse gjitha ata që na kanë ndjek kanë qëndru bashkë me ne pa gjumë, vinin mesazhe për krah shifrave të kontributeve, ju lutem mbajeni edhe pak, po ju ndjekim, futej Amerika në lojë, nëse mund ta them kështu, në atë orarin e vonë, fillonin donacionet nga ana e tyre, sepse duke që merrte GoFundMe një shtys të re, dhe kuptoj shumë mirë na ishin. Florin nga Londra është i ndinju, se thot $150 kam shumë nga Anglia, valla Amerika është shumë larg, mos ngatron. Flori pas këto 3 fëmijë të mrekullueshëm, nëse mundeni ta fokusoni, dhe thot në emrin e këtyre fëmijëve të mirë, që inshallah mirun Zoti, kam dhënë $150, po mos ngatro, thot se jam në Londër, jo në Amerikë. E quka larg shumë Amerikën, valla. Jemi, thot, më afër se sa, edhe bën shaka, kuptohet. Tani njerëzit kanë ndihgjë, nga që janë shumë sinqerë dhe shumë të mirë, që si ju kujtu Ladi që thurote 300 pound edhe ka quë dhe me foto, e njerëzit nuk du në njëllin në aspektin e fjalëve. Ka qenë një gjë shumë interesant si datere, ju kujtohet, kur kishin për tërmetin, kishte pa fund telefonata, pa fund donacione, por që i pjesë ishin dhe premtime. Edhe adhi ishte që ke shumë ka qenë. Se si zhuga pas ndoshta emisione për para, që dilqin aty thoshin do bëjtë të bëjë atë dhe nuk i realizonin. Edhe i thashun, ju ludhem shumë, kushdo që ishte skeptik, tani tërmeti nuk është shaka. Ka i mund të qenë një emision kështë di se si, por nuk mundet do të që tjetërin ishin njerëzit akoma në Argëmrada, unë zirshin akoma kufoma. I thash, nuk i pas këni njof shqiptarët. Po jo thash, ka i shumë që se edhe shifra nga më të ndryshme dhe me radhe, në fakt, u mlodhen 9.050.000 euro. Shkoj që ishin të padiskutueshme që 99% kanë qenë reale, me shpirt, me zemër, sepse i shifër e tillë, biles kur po shikonim shtetet që kanë dhuru, ne ishim afër me Gjermaninë dhe me Zvicrën. Në nivele... Shtetet që kanë dhuru, që Gjermania, Zvicra, dihet se sa të madhe kanë buxhetin, edhe ne ishim aty afër. Pra shqiptarët arritën në nivele shtetesh, se nuk jemi ne, se ne si kemi 9.050.000 euro, por kontributi të gjithë bashkë pas kemi. Të gjithë bashkë i kemi edhe më shumë se sa aq, sepse edhe mbas tërmetit kanë vazhdu donacione. Edhe mbas jashivit, rastet ne vetëm Mërria Sociale mund të ketë 1 javë gjysmë 2 javë, bëm për Elonën, i 23.000 euro, për Tuanën 50.000 euro dhe tani 130.000 euro. Ndoshta për 2 javë është thirrje për 200.000 euro vetëm për smurët. E kupton, domethënë 200.000 euro dhe shteti mendohet 2 herë për t'i nxjerrë nga buxheti. Kështu që fatmirësisht ka dash Zoti që të paktën deri tani, edhe unë e di që regjia pret t'japim lajmin. Vëllezër, motrat nderuara, më në fund, po jam shumë i emocionuar në fakt sepse njerëzit e ndershëm që kanë donatuar edhe shqiptarët që na duan dhe i duam, nuk e kanë dyshuar për asnjë çast. Megjithëse ka pas në gojë, unë do t'i quaja gojë periferike, që kanë menduar që ndoshta lekët nuk po çohen në amanetin e duhur dhe unë deri sot i kam dhënë të drejtë dhe atyre që mund të kenë ndyshuar. Sepse fundit ka shqiptar që të shet për 100.000 lek. Ka shqiptar që të vret për 5.000 euro. Ka killera që quhen, njerëz që janë vrasës me pagesë dhe mund vrasin edhe për 5.000 euro, për 10.000 euro. Dhe ka pas një pakicë shumë e vogël që kanë menduar që 9.050.000 euro kur s'kan për të hull për tërmetin. Si janë një shifër që mund gënjehet njeriu. Dhe unë sot jap një lajm shumë të gëzueshëm. Ju kam thonë gjë dhe ju kam premtuar gjë me shumë shpirt edhe me zemër dhe derisa të vdes duhet ta mbaj që jo 9.050.000 euro, por 950.000 euro dhe 900 miliardë 50.000 euro mu më duken të gjitha njësoj. Ka fillu Thumana, ajo që kemi prit. Do të shikoni qofse kemi jetë. Unë kam thonë, inshallah na jep Zoti jetë derisa të marrim Thumanën, pastaj e kemi plus çfarë na vjen mbrapa, në sensin e një amaneti dhe një mirësie, se i udhëtar jemi kësaj bote dhe i ditë do ikim gjithë, por do ta shikoni vëllezër dhe motrat nderuara që keni donatuar, që jeni lut, se ndoshta jo të gjithë kanë pas mundësi që të donatojnë. Unë vetë pata mundësi sepse me YouTube-in, lekët e YouTube-it isha shumë mirë dhe dhurova 10.000 euro, por ka pas shumë edhe më të mëdha, ka pas edhe më të vogla, gjitha janë dhënë me shpirt. Filloi Thumana. Pra, në aspektin e dokumentacionit dhe infrastrukturës, tani po e pasqyron regjia me foto, është një fush shumë e madhe, është e zauruar e gjithë infrastruktura, nëse e shikoni, dhe në këtë vend në Thuman do të bëhen 168 shtëpia. Në gjithë këtë fush kaq të madhe.
Dhe kjo shumë është një shumë e cila është afërsisht gjysma dhe diku pak më shumë mund tjetë e asaj që është mbledhur për tërmetin. Gjysma tjetër do të bëhen pastaj ndërtime tjera po për tërmetin derisa të shkojë shifra 9.050.000 euro. Vëllezër, motrat nderuara, kam fol dhe nuk kam fol me emocion. Kam fol me shumë emocion, po kam qenë dhe në të njëjtin nivel racionaliteti. Kur kam thënë që Thumana do të bëhet, i gjithë leku edhe që do mbesi plus do të bëhen prapë ndërtime për njerëzit që janë dëmtuar nga tërmeti, dhe inshallah vetëm qofse s'do kemi jetë, se po patëm jetë do jemi transparent në çdo detaj, në çdo tull që do të hudhet në Thuman. Do t'ju tregoj për çdo euro, për çdo metër katror sa ka shkuar 1 metër katror në Thuman. Do t'ju ngelet juve pastaj ta analizoni që ai metër katror a është real apo nuk është real dhe do të kuptoni kemi qenë serioz apo s'kemi qenë serioz dhe kemi rujt apo amanetin apo nuk e kemi mbaru edhe rujt amanetin. Aty është një fushë shumë e madhe. Aty do të bëhen rrugët dhe infrastruktura. Ne kemi marrë përsipër 168 shtëpia që do të jenë vetëm në këtë vend dhe do t'i ndërtojë Fondacioni Firdeus me donacionet që janë dhënë për tërmetin. Dhe 168 familje të Thumanës janë dëmtuar aq shumë nga tërmeti, do të jenë stabilizuar aty me shtëpia më të mira se ato që i kishin, me infrastrukturë më të mirë se ajo që e kishin, dhe ne kemi marrë përsipër dhe gjelbrimin e bukur sepse shtëpia e tyre do të mbajë dhe aroma lulesh. Për këtë arsye, edhe një paket që mund të kemi menduar se ka shqiptar që mund të hudhin 9.050.000 euro, s'ma mush mendjen. Do të mushet mendje që ka dhe shqiptar të tillë. Dhe do t'ju bëj transparencën deri në qindarkën e fundit. Ja këtu do të jemi. Qofse kemi jetë, vetëm qofse kemi udhëtuar i madh i Zot, ato që janë fondacioni le ta çojnë amanetin ton deri në fund. Një shqiptar nuk duhet të trastojë shqiptarët e vet. Një shqiptar që ka dalë të t'i thotë hajde të bëjmë një punë të mirë, nëse e traston atë që ka thonë, bën një zullum shumë të madh. Sepse po ju themi diçka vëllezër dhe motra nderuara që mos t'ju lodh. Nëse ne do t'ju trastojmë, që ju donatoni, ja tani vazhdojnë duke ardhur mesazhet për donacion, po ju themi diçka, nuk i bëjmë dëm vetëm vetes tonë. I bëjmë dëm një të ardhme për shqiptarinë, se jam i sigurt që do thojnë ne donatorë të tjerë që duan me dhënë thojnë kur Elvisi, Sidriti e Nejda nuk e ruajtën amanetin, atëherë edhe ato që do vinë mbrapa s'kan për të bërë gjëra të mira. Pra nuk prishim punë vetëm për veten tonë, po krijojmë imazh të keq për çdo gjë. Jo, po do thonë pastaj që nuk ka shqiptar të mirë pastaj. Nuk ka shqiptar që duan bëjnë diçka të mirë, nuk e quajmë veten të pagabushëm. Jemi njerëz si gjithë shqiptarët e tjerë, po dëshirën e kemi të bëjmë diçka të mirë. Për Zotin, se kemi menduar që në fillim që po bëjmë gjithë këto gjëra, por fatmirësisht jemi këtu ku jemi. Enida, do të thotë regjia mbyllë, po ta shoh edhe herë mesazhin. Regjia nuk më thot mbyllë, po unë faktikisht duke parë këto pamje, vërtet po mrekullohem dhe po mendoj që sa shumë njerëz marrin zgjidhje, sa shumë familje do të lumturohen nga ajo që po shohin, edhe që do të shohin edhe në javët në vazhdim derisa të marrin atë zgjidhje të premtuar sipas asaj që sapo ju thatë Elvis. Shumë saktë. Fakt janë fakt shtëpi që do ngelen në histori, Shpresoj. Kështu kemi shpresu gjithmonë, bile visi pa të pas edhe një anër, por që vështirë se mund të realizohet aty në mes Thumansa le të jetë një guri madh në cilin të gdhenden emrat e gjithë atyre nga dhuruesi i cili ka dhuru më tepër dhe ai më i vogli. Me thonë drejtën, Files edhe kur ishim, sepse në kohën që u bë inaugurimi ishte edhe kryeministri, ishte inaugurim, po që e vizituam për të pa infrastrukturën ishte edhe kryeministri Rama. Edhe ja përmend edhe një herë që kemi dëshirë, sepse ishte i padiskutueshëm bashkëpunimi me qeverinë për shkak se lejet e ndërtimit, infrastruktura, rrugët, çdo gjë ne s'kishim mundësi t'i bënim, do t'i bëj. Ishte nevojshme për lehtësira në aspektin edhe lehtësirat sepse biles dhe kaloi shumë kohë dhe për koronës u banua pak, po i thash brenda mundësisë na e leni, domethënë jam falënderues që na kanë lënë gjithë ato tokë ndërtoi fondacioni, shteti ka pas mundësi ta bëjë edhe vet. Por u rujt një amanet që e nisëm në qymë fillim, thirrjet e Thumanës, aty do të vijë edhe Bexhet Pasolli nga Kosova, do të bëj 3 pallate që do të jenë po për Thumanë, dhe kjo është dhe e bukur, Shqipëria, Kosova, gjithë Shqiptaria bashkë. Edhe vetë donacionet janë nga gjithë Shqiptaria kudo, brenda trojve shqiptare dhe ato që janë në përbot, dhe aty do bëhet një gjë shumë e bukur. Po unë i kërkova përsëri, unë e thash jo në një plakat në një muzeum, që të ketë si ishte Thumana, si e dëmtoi tërmeti dhe se si u bë Thumana. Dhe në të njëjtën kohë donatorët edhe bashkësitë që kanë dhuru me emra edhe mundësisht edhe një videoprojektor që kushdo që e viziton kam shumë dëshirë që të bëhet një vend atraktiv.
siç është për shembull Kruja që shkohet për ta vizituar muzeumin, me radhë disa gjëra që janë Një pikante. destinacion që të Tjetër edhe një referohen, vend po. musulmane që është dëmtuar shumë dhe shqiptarët u quajnë vetë, donatun, edhe bën diçka dhe ato të bukur përveç asaj që do të bëj Vexhet Pasolja, po asaj që i takon të bëj qeveria shqiptare mbas të atyre donacioneve që morën edhe në botë. Pra është diçka shumë e bukur si dhe mendoj në një formë në një muzeumi.